Nuk i ku i ik atyne. I kam një 5-6 kongë që mrena natës ndoshta më kërkohen shumë herë. Edhe kështu që kjo është e mirë. Unë shpesh herë tham, për shembull, është konga "Po i vjen era" Eret e Zeza, ose Erdin Pasha, ose Viva Porat. Më herët u kom problem rinin, kur tham rinin 25, 28 vjetë, deri në moshën 30 vjeçare, mi shtimi ndëgju këtë këngë. Sot unë e kënoj bashkë me ta, do më thonë, edhe i din tekstet, edhe për mua shumë diçka e mirë se e kom arrit një farë qëllimi. Jo ndoshta hala ku kam qef unë, po me një farë mënyre jam në atë drejtim. Pra, mund të themi që po dëgjohen edhe prej gjeneratave të reja dhe po pëlqejnë këto këngë. Po, të më thonë, mi kqyr videot e mia ose storet ose diçka, kur të filloj, për shembull, "Po i bjen era" të zeza, unë veç ma i hej, ata e nisin. E din me një. Po i bjen era. Edhe kjo, do më thonë, më kalon, unë e di që jenë dëgju.